këshili politik për reformën zjedhore pritet të mblidhe ditën e premte për të trajtuar temat e mbetura dhe për miratimin e paketës sa mendimeve që adresojnë marveshje në arritur. Bashkryetari socialist Damjan Gjiknuri kërkojnë mbledhje në këshilit për mes një e të dërguar antarve të këshilit politik, ku thekson se marveshje duhet të adresohet sa më shpejt me qëllim që të njësë formimi organeve të reja të këqëzës. Kjo bëhet edhe më empret nga nevoja për të kaluar të gjithë procedurat parlamentare dhe në miratimin e saj në seancën plenare, duke pasuar edhe me zgjedhjen e organeve përkatëse katëse brënda këti sesioni parlamentar që mbaron në fund të korriku 2020. Gjdo vones në miratimin e ligjit dhe zgjedhjen e organeve të reja të këgjëzës, do të rezikoj filimin e implementimit të teknologjisë për identifikimin elektronik në të gjithë vendin. Nërsa opozita parlamentare ka kushtëzuar votat e saj për miratimin e reformës me pranimin e kërkesis për ndryshimin e sistemit, Damian Gjiknuri bëri me dje se qështja listave të hapura do të trajtojt në një mbledhje tjetër, sepse puna e këshillit do të vazhdoj. Temat e tjera që kemi vendosur të adresojmë të ndara nga kodis gjithor mundi trajtojmë në një mbledhje tjetër, pasi puna e këshillit do të vazhdoj si kur se shërën dë akord me trajtimin e qështjes të sistemi gj ligjit për referendumet dhe ligjit për financimin e partive politike. Bashkryetari socialist ka thiru pazitën e së premtës edhe një mbledhje të Komisionit të posaqëm të reformës zjedhore për të informuar antarët e Komisionit për marveshje në arritur mes majorancës dhe opozitës i ashtë parlamentare. Ga në tjetër opozita në parlament po përgatitet për të dorzuar në Komision kërkesat e saj, me të cilat po kushtë zonë, votat për miratimin e reformës. Krerët e grupeve parlamentare të opozitës para lejmëruan radikalizim të aksionit të tyre, pasi takimi djeshëm me Kryeministrin e Djerama nuk mi aftoj për t'i bindur.